Monika Kryemadhi, kryetarja e Lëvizje Socialiste për Integrim, ka qenë në Leshku edhe u ka bërë thirrje banorve që të bashkohen kundër qeverisë së kapur nga banda dhe krimi për të ndërtuar shtet të fortë me të drejta të barabarta për të gjithë. Kryemadhi ka ftuar shqiptarët të bëhen bashkë kundër regjimit që ka rrënuar vendin, ndërsa ka sqaruar edhe një herë se pse opozita i dogji mandatet. Ajo shprehet se tiktaku Ramës po merr fund. Sot jemi në një situatë shumë të vështirë. Sot gjendemi përballë një luftet madhe, dhe lufta nuk ka të bëj me një individ. Nuk është individi, nuk është Edi Rama lufta jon. Edi Rama është një njeri i cili ka marrë një pushtet, por në fakt pushteti nuk është në duart e ti, pushteti është në duart e një grupi kriminal që e përdorin atë si një vegël për ta manaxhuar dhe për të drejtuar timonin e famshëm drejt një rruge pa krye. Drejt një rruge që largon Shqipërinë nga Bashkimi Evropian, largon Shqipërinë nga zhvillimi, largon Shqipërinë nga ajo rrugë e cila të gjithë kemi aspiruar për vite dhe në këto 30 vjet tranzicion. Duke vejuar më tej, kryetarja Lëvizjes Socialiste për Integrim shton se nuk do të ndalet, por do të vazhdojnë të luftojnë duke theksuar se nuk ka asgjë personale me Edi Ramën, por dështimet e tij si kryeministër. Dështoi me hapjen e 300.000 vendeve të punës, rritjes çmimeve të energjisë, ujit të pishëm dhe taksat. Ky është misioni jon për të luftuar këto fenomene, ka thënë kryetarja Lëvizjes Socialiste për Integrim.